Zo, një përshëndetje do shkon për krejt foncat, për krejt shikust, për krejt dasmort, për krejt ata që ndëgjojnë këtë ngjizë. Një përshëndetje e veçantë do shkon për Studio Sara, special Fia ka, i cilët e bojnë ngjizimin dasmës, e bojnë filmimin e shumë bukur dhe jonë paparë në punë. I dëshërojnë një punë në marë, së bashku me krejt muzikantat. Kështu e përshëndes special laun të emërnimin, pashtu dhe laun Gjerdetin. I dëshëroj një punë të mbarë, punëtor, pa parë mos e jonë shumë punëtor, edhe dasmën e bojnë shëret. Kështu i ngjizimi është shumë i bukur, gjithashtu dhe në emër të kolegëve të mi, lau të emë Albertit, në emër të Visar Japonit, dhe në emër të gjithë kolegëve të mi, e përshëndes edhe managerin të më të mirin, Bacina Gem nga Shkupi, pashtu dhe kretë punëtor të tina, i dëshëroj një punë të mbarë në Shkup edhe në Gjermani. Ka dhe në qastet bukur, ata që do një Ernimin, pashtu dhe Gjerdetin tem, laun tem, e keni në Facebook, e keni në Studio Sara, Fia ka edhe atër indigjoj special për çmime shumë të volishme, edhe ngjizimi është shumë me kvalitet lartë. Ju du shumë. Kalonimi mirë.